Interex, shikues të nderuar, Interex sponsoron Oxygen. Banesë Prishtinë, Premia, 3 vetura 00 Renault Clio 2026. Voucher ndarti 10.000 euro, teknik të bardhë të zezë. Pushime all inclusive. Prit pushoj pak se ka hala. 165 voucher me vlerë 100, 200, 300. Totali na bohët 30.000 euro, 165 vena voucher. Pastaj kemi voucher vjetor në Interex 3600 euro dhe 1200 euro voucher në Shell. Qysh me marrë pjesë në lojë shpërblyse, letë, e mush një kuponin, emrin, mbi emrin, e gjuni aty në Interex, shkoni në shtëpi me mallin që e ke ble dhe pret kur pe fiton. Pra, Interex, ekstra dhurata. Prince Cafe, e kemi këtu me të knaq dhe Art Motion, gjiganti i madh. E me të knaq edhe Beni, edhe Filimeni. E më Filimen, më Filimen. Jarani dashtë e mashtru. Pa, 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 pa. Ja, be, ja. Te, që të kam lojë shkërë di. Shujtë. Dejt mas këtu hiç. Lema, që? Le të tash. Kush o ky? Ky është kameraman në Oxygen. Dhe Pas ka ftyrën për biznes, a? Aha, ba, po do m'ju gjujta? Po, jo me këto me njerë mas emisionit, dhe të merë me veti të foli me të, se Jo, kom një s'jam ide, për një biznes. biznesin. A kemi shku të honën e ka? Jo, Apo vjen dhe i Shqipni një biznes shkërë? Jo, faleminderit. Jo, s'jam për punë, Për me ka vallaj, Jam jam punë. Ja. Me ty se e pas ke ftyrë me nej në kështu në biznes i këke urë, Qa po njerëz të Çfarë që- biznesi kështu bo? Hajde. Mo një lavazh. Apo dën? Lavazh? Po. Në Shqipni. Qa me bo? Shkojna bashkë. Me la kerra? Po. Dhe 10.000 tha ja dho atë në rrugë me njëherë në hymje Durrësit ta e ki tapish, lavazhi. A është veni mirë? A qa ma ti mune, a vjetë holën, shkojna e këshyrën. Një 5 që ti, 5 që une. 5 Po, 5.000 që, 5000? po, ta marrë. A ki? Ki, Jo, s'ka, veç me mona kredi, se jo Ko, kështu se pas ke ftyrën e butë, të Jo, kejt veç me nonët mona të te. kredi, olla, se Ale kështu të holën, pare shkojna kesh. bashkë, a thire të holën. Ku, jo, më Shkojna e ku më morëm marr? kredi, e kopëm Ku më marr kreditin. me asi far kontrata me ato, jo, çfarë? Ki, e ka, nëse e ki shtëpinë vend mirë, që dënë me ti hi ndërtim, kallzëm, Shpin, bo, vend më ma njerë. të mirë s'ka, veç. A, ani po, shkojna e këshyrëm, a Jo, mira jo, të holën se e këshyrëm. kontrata ato I sene, hina, ku me shku mi hi bankës, jo më çfarë, ti Shkojna, Jo, edhe ke faleminderit, hopëm mirë. një biznes bashkë. 5.000 shën malë shën ti mu të holën e në shkej do atina për qira dhe e nisën biznisin. A thu që del aty diçka? De, që shë ka sa dush punë aty, verës, ka turista, qa dush. Po veç edhe kjo i kfillt, s'me me mashtra. Na lo mërë dikur tu mashtru. Po, sa, be, bo, Kam se ta she do mi ka i mirë, mashtrua. be, bo, Po i mirë është, po, malë shën, ke një 5 shën, e një 5 shën, bo, bo, dhe shkojna e qenë biznisin. A kam ta she ti filimin me këshu mi mashtrua? Mama që se në budall njerëzit mërë burr. Se se mashtraj, be, bo. Rrajte sa mujte me telefona, me qonë të shtrejt, me teshat huja. Ma mërë Në burr. të qetë 500 i pari ky. Qetë 500. Ajt, A shkojna të holën, be, bo, me këshyrëm? Honën, dhe ti honën, qetë 500 ti. Bashkë i këshyrëm atë, ja, për qatë 5.000 shën tonë. Tani ki tjetrën? Pa, pa. So, urdha. Si sa? Po, be. Po, të më gëmor, qysh, po të shpo po dalë vetë. I Jagoni sat, ja? Po. Mu ma fali Qa të kishte. alla, bo, të hi, thasha me veç ti në emision, me lebe, bo. Për me mashtru. Për e që me bo, të i pas emisionit. E, a do me lënë kënd pa mashtru në këtë Bo, të Kosovë? hi, që të i thalë shama, hash me t'ja do besimin, ta që të si forët e në gjest, tash. Me njerë pas Që emisionit, që do. bol ftyrën e dhëshme, dhe me këska kësi A djali. me bo, ma me bo. Pa. Urdhno jarë. Qatë se, ta bëjmë. Setrën? Të këtia? A, me bo, a, me bo. Më një në harë me në marrë setrën. Që na be dere, na bo. Hini njëri, të ka pan televizion, ama setrën t'ja kthej njërit, es. A, bre, bo, se s'forë. Saati ku jo? Jemi me bo, Mësoj jo ti saati? jemi ba për shi jemi. është. E, A, në ma me bo, filimen, me, ma kej. filimen. Jo merr një krejt, po bjerë saatin për me. S'di më rast me hik. Qysh si me... Qysh më mashtron njerëz, që më qysh mete si A, me cukle. bo, ba, qe, Qysh qe, qe, të i blejnë kërë që aty. Qysh kërë, njëri Ba, pja kthej. A, bre, ba, bosh, bre. Ku shkoj, ma kë? A, bre, ba, bosh, bre. Po, po. Mete pasen. Tonë. A e tonë, po. Jo. A, me po, i shkon më e qenë një në për biznes kredia. atë. Jo, Dhe me faleminderit. ta qenë një me shit kështë në i sanë rrugës, në i biznes. A kina këtu Mirë, bajnë që- Prishtinë? Ka më në hajtë e këshyra, po dhe me këshyrë tonë. Po, mre, këshyrë. Ale po. A dhe vi e këshyrë shpina, e Tash, kina i tjera, qetë, po. i qetë, po, Ha? më e qysh jam E këshyrë me ina ndërtim bashkë. Sa një bo. Ko pos oferta që si tua të tjetën e mëstanin. A tash i mas këtu i që shkojnë në kofë në kitë me detaje ta kallzoj, e vjen e këqyr maketën aty, befasohesh. Ti hi në projekt, lamella 1, 2, 3, kështu, e bojnë aty në të çuditesh. A bena, e gati mi hongër? Aj, zotin a rujt. He, mirë. Jo. Pilimen, nuk o ka të dhezë. Ba bob, Mashtrus. Ne ba bob njerin se Jo. të volë me të kesh. Orë venin e Ba, gabun. ba, ba, tash. Ja, jarane, unë të kallzova, a ki ma i të mëshme për fundi, se për vjen kush për ta lypë edhe qëta, për me të sollak. Ja, kam, kam. E, mirë. Kam djetë qkyme. Telefonin. 17. Ba be bob, bes fal, be bob. Kuja, cili është? Be bob i qatina, tani. Ka përmoni, t'ja ki marrë. Ba be pa to dëst e kam zhallujna gjithë me të baj. Ka marrë ki dësti më srajnë. Ata orë gjithë, kena lu në Ramazan, në Ramazan në zhall. Dej sa ba. Mone be bob. Qysh be bab, bre? A ki marrë papuqe be veti, bile mu këthuj, se be ti marrë kush këpuqe? Alla këpuca e ku morë njonit Pa, sponës. bosh, man. Po me Sponës. çka kthehet tash se me nish orë. Me çka kthehet tani? A da da se po vish tash pe këshyri shpil. Lime- Hajde se e këshyri, veç ku e kia, Mirë është tani shtëpia, ta në vend kallzoj vetëm. planin tonën. Anë më stani. Hajde, ta folëm. Ka pos plot si ti që janë Qysh be bab, bosh, bre? E be bob, s'po lojnë as me bo biznes, as Qysh kështu be gjë. bab, po kështë, hala i një s'dul që tha o djali mje, mashtrus, këta, këta, këta. Një i tha kum pasë në gepek, prej ma ki fle në gepek në henë në ata? Pa be u tëshëm, ken gosh për Jo, pa jo, thanë shama jo, thash jo, mu. jo, t'ka shti Kem për të bërë. këty bishibnis, thanë shama në të rritë flej për bas. Në kopi gjumi. Kem 5 veta s'më flejsh, a kur qysh? Pse pa rrenë? Jo, be se s'po të rrej bob. Qysh be bab s'pa rrenë, tha njëri, tha, aj bëshlia, i flisht kishin pa në televizion. Jo në atë pjesën e parë, se ato se kena qitë, qëtash në asociacione. Ja be bob, se s'ko be dit jo ku përzime na i kënë. Po çfarë, s'po jo në asnjë sen në kër. A be bab bosh, a be bab bosh. A be, ha në rregull është, ha? Po, be, hajde bre të lujmë, be bab Hajde, bosh, se hajde, tak, hajde, tak, se tak, be- hajde. Hajde ABC2, hajde bre Ben edhe Filimen, bre. Jo, pillo për parësi, veç të Filiminit. kqyrëm, po, veç të kqyrëm. Hajde. O, ne. O, një Filimeni. Pite. Me lakna. Pas ka hongër mati Filimeni. Jo, Ben. O, 4. A4. Vallja. Vallja. Ben. Mu ma këtë filimin. Gëjin këta, ju ka ra me, mu em në për botë. Nëse është rrethi, E bravo, rrethi vallës, i, po jo në zgjidhja, po ideja shumë e bukur. Filimen, Qilma beni se këto e gjeta. okej, Beni e po thot Se Filimeni. kesh të thonë a rrethi edhe unë, po masi ma qiti kë Alibi, kolona A? të poni. Se pitën e pjekëm të pan, vallja me të pan, ka të pani. Pa, Që? A është? i pa Po, po. ma. Po, Filipen. A pasarina dhe te, Filimen, pas ti. ke ftyrën, Jo, ti që se filimen. vyrë bu. Për biznes je i mirë, që i pret pishëri i mirë. Filimen, të lujmë se njerëzit janë të lujtë në për shtëpi. Hajde, po, Ndërkohë fal, Alibi, a ki përgjigje? Tutje. Tutje. B3. B3. Korrupsion. Tutje. Filimen, B4. B4. Zbulimi. Tutje. Ben, C3, po provoj C3. po, po provoj zgjidhjen e kolonës B, mos është, Korrupsion, zbulimi dhe alibi. mos është krimi. Krime, korrupsion, zbulimi i krimit, alibia përdoret për dini. Se arsyetim që s'kam qenë në atë vend ngjarës ku krimi. Bravo Ben. A ki zgjidhje për C? Arma E ftohtë. e ftohti jo Ben, Filimen C1. C një. Telefoni, Mësa me tra orë ma, me tra tele, me ra telefoni, me kështu që ra, ra që telefoni. sa bukur, ra telefoni, ra arma në tokë, bravo, jo, jo, Filimen. Hajde, Ben, C2. C2 Laptopi. Telefoni, laptopi. Mm, po thom veç numër. Numër telefoni, numri i laptopit, numri i armës. Bravo Beben, për përgjigje. E marr filimen. E qëta dashtë mi mashtru ti, a? E biznis me bo. Jo, Ben këtë rast. Bravo. Filimen. C4. C4. Shishe i armës, i shisheve. I laptopit, i telefonit. Çka më të përkonë? A, me mbush, mbush si. Ose me mbush, me mbush telefonin, me mbush laptopin, me mbush armën. Filimen. A është? Po. S'është çudi me ia qëllu edhe përfundimtaren, hiç pa... Mbushësi. Tupan, krimi, mbushësi, që ja qëllon, ja qëllon, loja luhet tamon. Muhabeti, muhabet. Ki ide, Filimen? Jo, tutje. Ben? D4. D4. Familja. Tutje. D2. D2. Piramida. Tutje. Ben. D1. D1. Ushtarake. Hajde tash, ushtarake, piramida, edhe familja. Shka po ju merr mendja që kjo që është? Qështu diçka. Ushtarake ka qasi? Mos është Te pisnjelti te poshtë. Hajde, që të nimova. Bravo! Hierarkia ushtarake. Familje, në punë, piramidë, lloj piramide. Me piramidë dhe me familje mu lidh ke pak ma shumë me ushtri. A, hierarkia ushtarake, ushtarake. Prej komandantit madh, varet a është kolonel, a është gjeneral, po prej atij te poshtë, shkojnë gradat te poshtë. Hajde, kush e din, këtu pan, krimi, mbushësi, Dhe hierarkia, që p'ju nimoj, mbushësi i telefonit. Mbushësi i telefonit. Muj me provu? Po? Mos është koka? Bravo, Ben. Koka hierarkisë që dora, koka hierarkisë, bravo, koka mbushësit. Që di që se dita? Pse? S'ma le as renin. Pse? E kisha ditë edhe unë. Qysh e kishe ditë? Qysh të thuj qysh e diti kë? Po, që kë, thjesht. A, s'ta la. Qëse, qëse, unë vymë biznes më të kfjellt. Mu ka bo kryt tupan po. edhe koka e krimit po. që thuhet. Asociacion 2, fillon, po. Beni, hajde Ben. A3. A3. A treshi po thot e vjetër. Ka plot sene vjetër. Ka shumë sene kisha provu veç shpia e vjetër. Shpia e vjetër, jo, Filimen? A ne? A ne? Ar. Ar. Mësëf, a? Jo, është Janë dy shkronjat e para që kur të bashkohen me zgjidhjen e merr ah. e merr kuptimin tjetër, të kundërtën e qasaj e merr. Ai një farë. Arma. Arma. Ma e vjetër, Ma, arma. Jo, bravo, jo. Ben. A4. A4. Tash e re pe del. E re. E re. Tutje. Filimen. A2. A2. Familjare. E vjetër, është ma mirë. Filimen. Ah, E re është po, po, po. fac. Sikur sonte që i Po, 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 po. Miqësi e re, miqësi e vjetër, miqësi familjare, ah, armiqësi. Brr. A është? Po. Pse po do këtë çudi që pi din ti, po thashë mi jo. përdor ti për marr truni sa ki përdor për marr për gjatë jetës. Moj edhe mos me ditë se ja kum huq shumë. Ku ne ki huq? Ma ka dash. Bastore, të cene kom sakatu kejt. Ta ka dasht, a s'ta ka dasht? S'ma ka dasht, valla hiq. Ma dojke dojke Messi në Barcelonë, ma dojke fort. Që dulaj, Po ke lidh me jam tati. gul keq. Ktheju jetës Se dojke- normale, puno si njeri, kërkoje falje njerëzve, laju borxhin njerëzve, mush me hi jetë edhe herë. Kena Okej, mi- bo çka dush, Kena mi vazhdo. alo, kena mi knos. Mundesh mi për, mi, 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 mi hape, mi jap përgjigje përfundimtare, mundesh. Miqësi e përfunduar. I, që, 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 që. Pi lidh me jetën e vetë, kjo që i ka prish raportet për krejt. Jo, Filimen, Ben, B4. B4. Parkingu. Qëta, din, Filimeni mundet mi ditë ta. Se i lidhet këti ma shumë. Tutje. Tutje, B2. B2, thot. E, që kja fjalë, së kur në rastin kolonën A. Kjo shkron, i bashkangjitet asaj fjalës përfundimtare. Kolonës B, kuptohet, edhe e merr një kuptim. Të ngjashëm, po merr një kuptim. Tutje nuk nuk e di Tutje. sa vani që e vërtet. Hajde Ben, Ë, B1. B1. Policia. Ben, më falë, është natyrë e Filimenit kjo përgjigje. Ma letë. e gjonë ky, mund është edhe ti, se ti top lunë. Hajt, po ja lajmë ranin, nështë po më nej po... ka një Hajde, ide ma- Filimen. Ë, B3. B3. Policia ngjiten ato se janë në shenjë, që ato që ngjiten. Ah, tiketa. E, tiketat policia... Tashin me veç tiketat policisë, as i tiketa mos po ka. Bastores, po. S'po ka, e, na kanë marrë në qofë. E qysh A me ki luni? Hmm? Online, a? Online, veç. E na lune me ligj, po ju pe gjoni Po, qarë. po, ja, ba, këto gjindër me njëherë, këto të këqijat. A keni shtina ekip lig të para? Që ja, ba, keni ju qi- my të njek, valla, s'bjen Stoke City, thëshin atëherë pi lige. E të shte pare, s'bjen Newcastle, thëshin në Angli, kur pi lige, ro, edhe Newcastle. Ba kanë kollë shpirtin. Ja ka kollë vetit. Po, valla, të shku, aj, ku kolor. Hajde, miqësi dhe tiketa, më shpi ditë, përfundimtare. Problem, a? Tutje, jo. Tutje, Ben, C3. C3 Beni, po thot? Trup, Qiellor. qiellor, bravo Ben, jo. Ë, Ceni. Filimen. Elektrik, qasi ka edhe elektrik. Xan rryma. Rëp, edhe elektrik. Jo, tutje. Ben, shumë e lehtë. Kisha provu C4. C4 E vez. Trup, vez, edhe edhe elektrik. Ë, a mund me kanë peshku? Peshku elektrik, trupin Vez, si peshk, peshku, që ky për shembull Filimeni e pas ka trupin si peshk. Tu ja desh teshat e bom një lelem mm, mos Me vet. të majt. Bishti peshkut, vez peshku. Miqësi tiketa peshku, kushdo që e din le të fol. Ose për kalojmë në kolonë D. Tutje. Tutje. Po, ne është. Filimen, Deni. D1. Viti i ri. Viti i ri. Që ke përfundimtare, apo ma lidh veç e vjetër, miqësi e vjetër, Miqësi e vjetër, tiketa, patëm, e futboll, patëm e vjetër. Filimen nelta, për shembull A3 e vjetër, Nuk nuk e lidhet, përsërisim. po, mirë. Tiketa vjetër, peshku i A, vjetër. Viti i ri, Sa kishe thonë që pja ja falim për njerë. nezë, në i sen, apo? Jo. Ben, D4. D4. Penalti, edhe viti i ri. Golmani po thot diçka. Mas penaltis. Pritja. Bravo, bravo, prita vitin e ri, prita penalti, e tjera, tjera. E, prita mysafir, prita taksi. Miqësi tiketa peshku, prita. Dati e A muj me gjeti. provu? A është me M? Me M. Po. Nashta naj sinonim, thuje? Me bo, ose s'po di. Eh, ja, Me bo s'pranohet dat. miqësi, Me bo, me po bo thot. tiketa, me bo peshk, E ka, me okej. bo prit, s'po di. Ja. Vazhdo Filimen. Mas ne jo ka. Bëra ose Ha? bëra, Bëra miqësi, bëra tiket, bëra peshk, bëra peshk, prita. përgatita peshk. Përgatita. Po para se mi përgatit peshkën, çka duhet me bo? Me peshk? Ma, me nxon. Ah, provo apet bën zënja? Zënja miqësi, Zëna, zënja zë, zura, zënja, Po, po, miqësi, zëra, sa e, miqësi, zëra, e peshk. zona tiketën, Zëra, Filimeni. prita. Filimeni që thotë e zona. Çfarë zone, pas kanë qite, Çfarë të zoni, po kjo e ndron mi zonë. Me zonë peshk edhe i zuri prit. Zënje prit. Zënje prit, po. Shikus të nderuar, kismet javën tjetër shihemi, Beni ishte dhe Filimeni, me zgabo me hongër nesën se kë gjithqysht ofron diçka. Që Jo tash. s'ka, jo s'ka Qu Filimen? Hajde, hajde, hajde jashtë. Ka- Ta këtu më kallzoj dhe pak- projektin. Jo, faleminderit. Vijat holla. Jo, jo, faleminderit për Hajde, projektet çu, çu, tua. çu, hajde se s'kena vakt. Me se ha Ben. Hajde, Jo, hajde. jo, jo, faleminderit.